Shoqata turistike Durrësit është e pakënaqur me betonizimin e trotuarit ngjitur me forumin bizantin ose siç e thërasin durrësakët, rotonda. Pasi ky trotuar që po betonizohet me rrjeta metalike dhe pllaka të shtrenjta zë rreth 10% të sipërfaqes së rotondos. Kreu i kësaj shoqate, Ermir Aslani, thotë se ky objekt është unikal, me vlera të ralla në Ballkan dhe ka nevojë që të zgjerohet për të dalë plot para publikut, pasi kjo ndikon në rritjen e ekspozimit të vlerave turistike të Durrësit, i cili deri tani ka pak pika të vizitueshme, duke u larguar shpejt turistët për në vende të tjera. Sipas tij, qyteti humb të ardhura ekonomike për shkak të keq menaxhimit të pasurive kulturore e historike që ka. Turizmi në Durrës duhet të japi më shumë kohë dhe për këtë Durrësi përfiton shumë të ardhura nga zgjatja e dyfishimit, trefishimit, qëndrimit të tyre këtu. Objektet turistike që janë deri tani janë të pakta. Një orë mund të kalojnë në amfiteatër, një orë mund të kalojnë në muzeun arkeologjik dhe diku tjetër. Pastaj hipën autobusit dhe ikën largohet, Durrësi fiton shumë pak. Për këtë neve kemi bërë kërkesë dhe në bashki dhe në ministri që objektet të riparohen, ato objektet që këtu kanë me mira vjet. Dhe një nga këta është edhe pazari i vjetër ose pazari antiko-mesjetar. Ky pazar është i rrallë në Ballkan, sepse tregon për një kulturë tregtimi që ka shekuj e shekuj, ndoshta edhe mijëra vjet që po zhvillohet. Ky ka vlera të mëdha sepse brenda pazarit ka pusin, ka podiumin, ka dhomat e magazinimit, dhomat e zhvesës që mund të kthehet edhe në një shesh kulturor artistik për cirqe, për gjëra tjera. Ka gati 40 vjet që zbuluar dhe këtu ka ngelur ashtu siç ka qenë. Aslani thekson se janë bërë kërkesa bashkisë, Institutit të Monumenteve dhe Ministrisë së Kulturës që të bëhen riparimet e duhura për të thithur edhe fondet përkatëse nga Bashkimi Evropian për këtë qëllim, por ndërkohë këto kërkesa janë anashkaluar. Këtu tash kemi një pengesë. Këto projekte s'mundi marri asnjë i huaj që ti zbatoj dhe ti përfundoj, për arsye sepse 10% e sipërfaqes së këtij pazari po zihet nga një trotuar i ri me beton, me rrjet teli metalike ose hekuri dhe me pllaka shumë të kushtueshme. Në qoftë se ai do filloj punën, e do territorin të lirë, sepse ai nuk ka kohë dhe para që të prishi për të zëvendësuar trotuarin, tash pastaj pak më tutje. Kërkesa jonë ka qenë që trotuari të mos e preke më si faqen e pazarit, po të spostohet pak më brenda, si që është bërë dhe në vëndën tjera, duke lejuar të dy korsit të jenë të plota. Mirë po, fjara tonë nuk dëgjohet as nga drejtoria e Durrësit, as nga ministria, as nga bashkia. Duke qenë se kërkesat e tyre nuk dëgjohen, Aslani i kërkon mbështetje opinionit publik të kulturuar të Durrësit, që të bëhet mbështetje për të mbrojtur dhe promovuar si duhet, me dinjitet, vlerat e mëdha kulturore që ka qyteti 3000 vjeçar i Durrësit.